përdorimi në masë i aparateve celulare dhe tabletave, mbajtja e çantave të shkollës dhe qëndrimi jo korrekt, janë shkaktarët kryesor të shtimit të rasteve të fëmijëve që vuajnë nga skolioza apo deformime të shtyllës kurrizore. Devijimi anash i shtyllës kurrizore mund të ndodhin në disa forma, në formë S-je ose në formë C-je. Prek kryesisht moshat nga 8 deri në 13 vjeç është koha kur skolioza progreson më së shumti, por që në rast që ka ndodhur mund të vazhdojë të rritet si mund të themi deri në moshën 20-22 vjeç. Si për femrat dhe për meshkujt është pothuajse në të njëjtin stad. Përdorimi i lartë i teknologjisë, siç mund të jenë aparatet celulare, kryesisht edhe çantat e rënda të shkollës apo pozicioni i keq, mungesa aktivitetit fizik, aktiviteti sportiv të fëmijëve. Nga ekzaminimet e rastësishme në teren vetëm këtë mërkur, rezultoi se rreth 50% të vegjëlve shfaqin deformim të shtyllës kurrizore. Nga të gjithë fëmijët që ne kemi ekzaminuar, mund të themi që të paktën për ditën e sotme, 50% e tyre kanë pasur një devijim postural. Nuk mund të flasim për gradën e skoliozës, pasi për këtë na duhet një ekzaminim imazherik, por që devijimet mundshme ka pasur pothuajse 50% të rasteve. Mjekët specialist shprehen për fazat kur këto diagnostikime bëhen. Prindërit na i sjellin fëmijët për ekzaminime vetëm kur shohin në një devijim që duket me sy të lirë ose kur fëmijët kanë dhimbje për një kohë të gjatë. Aktiviteti fizik apo sportet sipas mjekëve janë mënyra më e mirë që fëmijët të kenë një jetë të shëndetshme dhe sa më larg problemeve që sjell skolioza.